Një pus i cili furnizon më ujë disa fshatrat njësisë administrative të shkrelit Malësitë e Madhe, i cili gjatë verës shtarrohet plotësisht. Kjo është situata në këtë zonë ku mbi 1500 banorë vuajnë mungesën e ujit. Ata shprehen se vetmja shpresë është shiu. Dimri është më i lehtë, pasi burimet e ujit nuk shtrojnë, por vera është shumë problematike. Bujqësia për ne është thuajse pamundur zhvillohet pasi nuk ka ujë as për vaditje. Shprehen këtu banorët e fshatrave Deda dhe Zagort, njësisë administrative shkrelt Malësisë së Madhe, të cilët vuajnë furnizimin me ujë, pavarësisht se janë kryer investime disa vite më parë, sërish ata nuk kanë ujë në shtëpitë e tyre. Gjatë verës që nuk ka kapacitet, që ka maksimumi 6 tonë ujë, por realisht në periudhën e verës këto kriza ekziston. Tenaj brak janë atje, i kruat tanë qysh në fund stërkujës, na me janë ta se s'ka na me qka me banko rristen, veç për gazep e për hal, kryesoria gjithë qajt a ujt, ata na nuk e kena. Tubi, tubi është? Pas ka ujt? Nuk ka ujt. Tu ka një investim para 4 vjeç, 5 vjeç, a bo investimi për i bankës botënore, në bashku punim me fondin shqiptar. Këtu ma bo të pacioni shumë i mirë me sahata, me të në kushte nga ba, por nuk ka boni mujt për me furnizua fshatin. Për kryetarin e bashkisë Malësi e Madhe, ky është një problem i cili kërkon zgjidhje afatgjate dhe se vështirësit janë gjatë stinës së verës. Me një projekt për 1.2 miliard lekësh të vjetra, i cili është dërguar Fondit Shqiptar të Zhvillimit për Miratim. Në këtë projekt, edhe në bazë studimeve hidrogeologjike, është përcaktuar edhe vendi me qëllim marrjen e ujit në burim, i cili nuk shfaq probleme, pasi rrjeti që furnizon fshatra Deda e Zagor furnizohet nga burimi i fshatit Ducaj, që gjatë verës nuk ka ujë. Na kemi aplikuar te Fondi i Zhvillimit Shqiptar për një ujësjellës në që ta përfshinë si zonë në tërësi, jena në pritje të marrës të një përgjigje. Ne kemi bërë studime me inxhinier hidroteknik, ku investimit jetë serios dhe ujtë merët aty ku në do ko ashtë mundësia për të pas ujë. 4 vjet më parë është bërë një investim në shtrimin e tubacioneve për fshatin Zagor të Shkrelit, por sërish ai nuk arrin të plotëson nevojat e banorëve pasi burimet e ujit gjatë vitit shtarrojnë për shkak të thatësirës. Mungesa e furnizimit me ujë ndikon negativisht në të ardhurat e banorëve të këtyre zonave, pasi të vetmet të ardhurat i kanë nga bujqësia dhe blegtoria.